ka në Veliaj ka për detyrë të jap llogari përpara qytetarëve shqiptar. Përpara se të mbledh organizatën e vet politike dhe organizatën e drejtorëve të korruptuar, Erjon Veliaj ka për detyrë të mbledh Këshillin Bashkiak, se kështu ja cakton ligji. Pra nuk është një çështje që ai mund zgjedh. Ai duhet të respektojë ligjin duke filluar me mbledhjen e Këshillit Bashkiak, cilën vazhdon të refuzoj të amblet për disa muaj resht, ju e pat gjithë se si ditën e premte, edhe pse në përpoqëm të futemi në dyert e Bashkisë Tiranë, policia bashkiake, me sa duket me urdhër të kryetarit Erjon Veliaj, i pengoi kryetarit bashkiak për të futur se i konsideron rrezik për sigurinë e bashkisë. Në fakt, rrezik për sigurinë e bashkisë dhe këtij qyteti është Erjon Veliaj bashkë me drejtorët e tij të korruptuar. Dhe për këtë ne do vazhdojmë këngulim që ai të mbledh urgjent Këshillin Bashkiak dhe ditë japë llogari për gjitha aferat duke filluar me incineratorin me 50 të tjera. Pyetja që na shkon neve të gjithën mund sot. Kemi kërkuar ne një mbledhje urgjente. Sot jam 5 ditë nga kërkesa mbledhjes urgjente. Çfarë urgjence tjetër ka Bashkia Tiranë që nuk mbledh Këshillin e saj Bashkiak pikërisht me një aferë kaq të madhe sa kjo e pesdove, apo një afer tjetër e madhe si incineratorët, apo tjera. Çfar urgjence tjetër ka që ta ndimojmë që ose ka një halë dhe më të madhe e pastaj të kthehemi ke ky që ishën ka i dyti. Kërkesa ishte e thjeshtë, mbledhje Këshillit Bashkiak, që të diskutojmë mbi çështje madhore që prekin gjithë qytetarët e Tiranës. Për të ardhur keq që asnjë nga këshilltarët e Partisë Socialiste nuk ka bërë një kërkesë të ngjashme paralele apo si doj. Pra, asnjë nga këshilltarët e Partisë Socialiste nuk ndjehet indikuar, nuk ndjehet me problem, nuk ndjen asnjë lloj urgjence karsi qytetarëve që përfaqëson për të pasur një llogari dhënie. Ku shkojnë paratë e qytetarëve të Tiranës? Pse ato zhduken nga xhepat tonë për të bërë investitor strategjik drejtorët e Erjon Veliajt? Ku qëndrojnë ata përballë korrupsionit? Janë me korrupsionin apo janë kundra korrupsionit? Këto duhet ta vendosin dhe këshilltarët e Partisë Socialiste. Kërkojmë një mbledhje urgjente në momentin e parë të mundshëm. Është dita e dytë e punës së kësaj jave dhe u informuam që ende shkresa nuk është proceduar. Kjo është si i bën ky punët, ky punë mbaruari. Nuk arrin dot as të procedoj një shkresë të thjeshtë dhe për ta çuar përpara procedurën e cila është dhe njëherë urgjente dhe kërkesë ligjore. Kërkojmë zbatimin e ligjit në çdo procedurë, kërkojmë zbatimin e ligjit në çdo punë Bashkisë Tiranë, që ajo të mos jetë më e paralizuar siç është këtë moment, po të jetë duke vazhduar, duke dhënë funksionin siç duhet e pabuzuar për qytetarët e Tiranës. Faleminderit. Përshëndetje. 5 ditë pas depozitimit të kërkesës të gjithë këshilltarëve të opozitës drejtuar kryetarit të Bashkisë së Tiranës për mbledhjen urgjente të Këshillit Bashkiak lidhur me aferat e tij korruptive, tashmë të faktuara edhe nga drejtësia për të famshmen kompani 5D, e cila ka gllabëlluar qindra miliona euro, ende sot nuk kemi asnjë përgjigje as nga sekretaria e Këshillit Bashkiak dhe as nga sekretaria e Bashkisë së Tiranës, çka dëshmon edhe një herë të merrin dhe frikën e Erjon Veliajt nga transparenca dhe llogaridhënia së pari para qytetarëve të Tiranës, dhe të cilve ai ka futur duart në xhepat e tyre duke gllaburuar çdo ditë, edhe sot e kësaj dite që ne flasim, qindra milion euro, pa përjashtuar këtu aferën e incineratorit të Tiranës, e cila edhe sot e kësaj dite vijon e pashqetësuar nga SPAK-u, pavarësisht se inceneratori fantazëm është në sekuestro, pagesat nga Bashkia e Tiranës vijojnë normalisht. Ne si këshilltarë të opozitës jemi shumë të vendosur që ta detyrojmë kryetarin e bashkisë të bëjë transparencë të plotë dhe të japë llogari para qytetarëve të Tiranës. Ai nuk mund të fshihet pas banaqeve televizive, të cilat paguajnë pikërisht me paratë e inceneratorëve, por duhet të vijë në Këshillin Bashkiak dhe të jap llogari dhe të bëj transparencë për të gjitha ato skandale për cilat ne e kemi denoncuar edhe në prokurori, edhe në SPAK, por që fatkesisht vijon ende të amnistoj këtë krye ajdut dhe këtë krye mashtrues duke mos e marrë të pandehur. Nuk mund të ketë drejtësi për gjithë këto afera korruptive vetëm duke arrestuar bedelët e Erjon Veliajt, sepse të mos harojmë që ishte Erjon Veliaj
me firmën e tij, ai i cili i hapi udhën inceratorit fantaz të Tiranës, është pikërisht ai i cili ka ideuar edhe skemën kriminale të funksionimit të kompanisë famoze 5D, pa kompanisë së 5 dretorëve, të cilët ngritin një kompani pikërisht për të vjedhur dhe për të zhvatur taksat e qytetarëve të Tiranës. Ne jemi të vendosur dhe unë shfrytëzoj edhe këtë komunikim me ju për të bërë edhe një herë tjetër të gjithë banorëve të kryeqytetit, sidomos atyre që cilëve Erjon Velia u ka rëmbyer pronat, u ka shembur shtëpit dhe po ju vjedh çdo ditë taksat, duke mos ju ofruar as shërbimet më minimale që Bashkia e Tiranës duhet t'ju ofrojë qytetarëve të Tiranës, duke i ftuar pra në protestën e radhës që ne do të organizojmë si opozitë e bashkuar dhe e vërtet në datën, në ditën e enten në ora 11, të mbidhemi sërish këtu për të treguar Erjon Velijajt se sovrani i Tiranës është populli dhe pikërisht do tjetë populli a i cili së bashku me ne do të shlirojnë Bashkinë e Tiranës nga mafja e inceneratorve dhe nga mafja e betonit. Mi falemderi. Tirana do të ditë vërtetën. Qytetarët e Tiranës duan transparencë, duan të dinë se ku kanë shkuar paratë tyre. Këshilltarët bashkiak të opozitës duan të dinë të vërtetën dhe të diskutojnë përballë me kryetarin e bashkisë, të vi në sallën e këshillit për herë të parë të bëj debatin bashkë me ne mbi transparencën e përdorimit të fondeve publike, të na japi shpjegime se ku kanë shkuar paratë 30 milionë eurove për 29 tendera, të japi shpjegime se pse ai si vetë autoritet kontraktor i bashkisë Tiranës ka firmosur tendera për firmën 5D, ku aksioneri ishin vetë punojësit, vetë drejtorët e tij, dhe të vetmit që nuk e duan të transparencë, me sa duket që nga vetë Erjon Velijaj dhe këshilltarët socialistë. Mua më vjen shumë keq se ka këshilltarë socialistë të cilët i mendohet të cilët ishin me dinjitet dhe që kryejnë ato detyrë duke përfaqësim të qytetarëve të Tiranës. Pra ata përfaqësohen vetëm interesat e grushtit njerëzve, përfaqësohen vetëm interesat e grushtit pushtetarësh dhe përfaqësohen vetëm interesat e Erjon Velis dhe kabinetit të tij. Të dashur qytetar, ju që doni të vërtetën, ju që doni transparencën, ju që doni dini se si përdoren paratë tuaja. Momenti që ne përballemi me heshtje nga ana e bashkisë, momenti që ne përballemi me heshtje nga ana e Erjon Velis, momenti që këshilli bashkiak nuk mblidhet dhe kryesia e këshillit bashkiak nuk mblidhet në mënyrë urgjente për të vendosur mbledhjen e radhës, mbledhjen urgjente të këshillit bashkiak në respektim të kërkesës së këshilltarëve të opozitës, zgjidhja është një dhe vetëm një: proteste vazhdueshme këtu para Bashkisë Tiranës. Nëse ne nuk protestojmë me gjithë mjetet demokratike, me gjithë mjetet demokratike të mos bindjes civile, e vërteta nuk zbardhet kurrë. Momenti që pushtetarët e përdorin ligjin siç duan ata, e lexojnë ligjin sipas shefit tyre, dhe vetëm kur intereson atyre si volit atyre, dhe nuk e shohin dhe nuk e respektojnë ligjin siç i volit qytetarëve dhe aktorëve të Tiranës, zgjidhja është edhe vetëm një protestë e qëndrueshme. Ndaj, ashtu siç bëri thirrje edhe Teti, ju bëjmë thirrje të gjithë ju qytetarëve të ndershëm të Tiranës, që ndjeni veten të vjedhur, të abuzuar, të tallur nga kjo qeverisje vendore e Erjon Velis, të na bashkohen pas nesër këtu në orën 11 për të protestuar me gjithë mjetet demokratike të mosbindjes civile. Nuk ka dhe nuk duhet të ketë zinxhir në dyert e bashkisë, po kryetari i bashkisë të vi dhe të përkulet para popullit dhe të japë llogari, as më pak dhe as më shumë. Duam të dim të vërtetën. Qytetarët e Tiranës meritojnë të vërtetën, Tirana meriton të vërtetën. Faleminderit. Do la puse e fiar.